babai i nai Murselit kish përzën nga shtëpia Liridonen. Ka qenë titulli i disa prej lajmeve që ka pushtuar rrjetet dhe mediat sociale. Mila im Zeka ka plasur edhe bombën në emision duke të reguar disa të pathona përsa i përket të gjithë se ngjarje. A i ka të reguar se sigurisht kjo ka është e vërtet, por nuk ka ndodhur sot. Ka ndodhur dikur, kur Naimi dhe Liridona kanë patur një debat të ashpër me njëri tjetrin, bëhet fjalë për 4 vite më parë, dhe nga nervat e sipër, sigurisht ai është detyruar të flasë një fjalë më tepër, të cilën sigurisht është bërë pishmat, sepse nuk i takon atij të marrë vendimin minusën e djalit, ai ka thonë të largohet. Liridona pa diskutim ka marrë djalin se vetëm njërin ka patur në atë kohë e ka marrë dhe është larguar. Më pas, gjërat janë qetësuar, gjakrat janë ulur dhe ajo është pajtuar me bashkëshortin dhe çdo gjë ka funksionuar në rregull derisa ato janë shpërngulur në Suedi dhe kanë patur një jetë të qetë dhe normale, thot ai. Por, ajo çfarë vjet re është se normalisht debate ka patur si çdo çift tjetër, si çdo familje tjetër, por jo që gjërat të arrinin deri në këtë pikë, sepse ato kurrë nuk kanë arritur të kishin debate në këtë grad që të kishin edhe plasje të tilla sa që të çonin deri në vetvrasje. Prandaj hipotezat e ngritura nga shumë persona, të cilat janë përfshirë ose duan përfshirë me hirë apo pa hirë për klikime, mos u besoni të gjithave, sepse realisht duhet të ndiqni lajme të cilat informohen në mënyrë të drejtë për drejtë nga kanale serioze, siç është kanali jonë zyrtar i YouTube-it, ku mundohet për çdo ditë t'ju jap informacione të cilat vijnë nga burime ekskluzive.